Pra ideja jo nuk është që ta mbështetim një student vetë për një semestr ose një periudhë caktuar kohore, por ideja është që ti mbështesim studentët deri në përfundim të studimeve. Pra ato studime mund zgjasin edhe 6 vite nëse flasim për drejtimin e mjekësisë, ku kemi shumë interesime, apo edhe për drejtime tjera që mund variojnë 3 deri në 6 vjet. Pra, brenda një viti akademik, studentët janë të obliguar me i dërgu 2 raporte semestrale që flasin për progresin e studimeve, sukseset e arritura gjatë një semestri, ndikimin e bursës dhe ndryshimin e gjendjes tij ekonomike, sepse ne kemi mbështetur edhe studentë që janë për shembull që jetojnë pa njërin prind ose student që vijnë prej familjeve me asistencë sociale, ose student që vijnë prej një familje ku ka më shumë se një student, ose studentë familjeve që vijnë nga kategoritë e luftës ose domethënë kategoritë ndryshme që ndoshta janë jo shumë të favorshëm ose të marginalizuar edhe në shoqëri. Ndërsa sa i përket kapacitetit, dishta me cek, pra të raporti semestrali është një pikë mbi cilën ne bazohemi për mbështetje tutje. Pra nëse raporti semestrali është pozitiv, atëherë ne vazhdojmë me mbështetje edhe një semestër tjetër deri në përfundim të studimeve dhe kjo ka sigurisht që ka kosto. Por kostoja nuk mbaron vetëm tek çështja e tarifës studentore, por aty ka shpenzime të ndryshme, çështja e banimit, për shembull është e cekur tek ne, përfshihet, po sepse në aplikacion çdo student e specifikon saktësisht cila është shumë ma vjetore për çështjen e banimit që ka shpenzime, për çështjen e udhëtimit, për çështjen e materialeve, literaturës, çështjen e tarifës semestrale e kështu me radhë dhe bëhet një kalkulim bazuar në kategorinë e studentit, sepse jo çdo student trajtohet njëjtë në kuptimin e mbështetjes së bursës, sepse disa studentë kanë kosto më të lartë të shpenzimeve, nevoja më të larta dhe bëhet pra një kategorizim edhe një specifikim i tyre. Buxheti aktual do të thotë si thash është produkt shqiptar që ka filluar prej një grupi të vogël dhe natyrisht që kemi pas sfida në këtë aspekt. Për shkak se kemi pas ndoshta numër shumë më të madh studentëve meritor, për të cilët nuk kanë arritur të përfshihen në sistemin e bursës pikërisht për shkak të mundësive. Po, numrit të madh të aplikuesve dhe mundësive më të vogla buxhetore. Pra, rreth 10% e aplikuesve brenda një viti akademik që konkurrojnë në konkurs mbështeten me bursë. Dhe ne kemi pas, domethënë, mbi 30 studentë që kemi mbështet deri tash dhe natyrisht që nuk e përjashtojmë pra si tash as nivelin master, i cili shpeshherë si drejtim ose si nivel studimi është i përjashtuar edhe nga disa institucione publike, por ne nuk kemi bërë në këtë aspekt ndarje.